Jonida Maliqi përveç pjesëmarrjes së saj në kënga magjike, gjatë kësaj jave ishte në qendër të vëmendjes edhe për padinë që ja bëri ish bashkëshortit të saj pas 8 viteve. Çfarë e shtyu atë të marrë këtë vendim dhe përveç këngës në festival, për çka u komentua ajo, e tregon materiali në vazhdim. Këngëtarja Jonida Maliqi gjatë kësaj jave është rikthyer në dyert e gjykatës së Tiranës, 8 vite pas ndarjes nga ish bashkëshorti i saj Gent Prizreni. Sipas mediave në Shqipëri, Jonida ka akuzuar atë për mos respektim të detyrimeve financiare që lidhen me mbështetjen e fëmijës së tyre. Në marveshën e arritur pas divorcit, Prizreni kishte pranuar të kontribonte me 2.000 euro në muaj për mbulimin e nevojave të djalit. Me gjitha të, Jonida pretendon se këto detyrime nuk janë përmbushur plotësisht, qka ka quar në hapjën e procesit të ri ligjor. Pas ngritjes së akuzave, Gent Prizreni reagoi publikisht duke shpërndarë dokumente dhe fatura bankare të cilat, sipas tij, vërtetojnë se pagesat janë kryer. Jonida Maliqi gjithashtu u shpreh në rrjetet sociale për këtë situatë me anë të një fotoje në gjuhën angleze: "Çfarë kam toleruar më parë, nuk do e toleroj sërish dhe jam e vendosur në këtë." Gjykata pritet të shqyrtoj provat dhe pretendimet e palëve në javët në vijim, ndërsa përballja e tyre ka të rrequr vëmendjen e opinionit publik. Jonida Maliqi ka qenë këtë javë në qendër të vëmendjes edhe për tjetër arsye. Përveç zhvillimeve në gjykat lidhur me mosmarrveshjet ekonomike me ish bashkëshortin e saj, ajo u rikthye në skenën muzikore me performancën e saj në festivalin Kënga Magjike. Me këngën të titulluar Asnjë Tjetër, Jonida jo vetëm që u pëlqye për vokalin dhe interpretimin, por edhe shkaktoi shumë reagime për ndryshimin e saj fizik. Pas performancës, komentet në rrjetet sociale u përqendruan jo vetëm te kënga, por edhe te pamja e saj. Publiku vuri re një ndryshim të madh në fytyrën e Jonidës, duke ngritur spekulime mbi ndërhyrjet estetike që mund të ketë kryer. Duket se këngëtarja mund të ketë kryer një ndërhyrje estetike me acid hialuronik për të rritur volumin e buzëve, duke theksuar formën e tyre. Mollzat e Jonidës duken më të ngritura dhe të konturuara, që mund të jetë rezultat i përdorimit të mbushësve për të krijuar një pamje më të plotë dhe të formësuar. Për pamjen e lëmuar dhe të pastër, duke se ajo ka bërë përdorimin e trajtimeve dermatologjike, si botox për zbutjen e rrudhave ose procedura për rigjenerimin e lëkurës. Duhet theksuar që një pjesë e ndryshimit në fytyrë gjatë festivalit Kënga Magjike mund të jetë rezultati i grimit të rënduar dhe teknikave të përdorura, të cilat ndikojnë në pamjen e përgjithshme. Jonida Maliqi ka qenë gjithmonë e hapur për kujdesin që i kushton vetes dhe për dashurinë ndaj modës dhe stilit të kuruar deri në detaje. Megjithatë, ajo nuk ka reaguar ende ndaj komenteve mbi pamjen e saj, duke preferuar të përqendrohet te karriera dhe jeta e saj personale.